Vendi ynë do të trondit e sërish nga një ngjarje tragjike që në thellë të tij ka fenomenin tejet shqetësues të dhunës me stërinve. Emiliano Gjoni, një djalë vetëm 15 vjeç nga Shkodra, i cili sa po kishte nisur të ndërton të ëndrat e ti, mbeti viktime një përleshje me thik. A ju godit në zemër nga një bashkëmoshatar. 15 vjeç ishte dhe autori kësaj vrasje, i cili quhet Klodian Kolbuçaj. Të dy ata shkonin në të njëjtën shkollë dhe ishin zënës të vitit të parë të një shkolle profesionale në Shkodër. Me sa duket aty do të prodhoi edhe një konflikt mes tyre, që siç rezultoi do të ishte fatal për Emilianon, për shkak se ai nuk mundi të mbjetonte plagëve të marra. Por sigurisht kjo ngjarje është fatale edhe për Klodianin, vrasin e bashkëmoshatarit të tij. Mbi subet e tij të njohma nga ai moment ka nisur të rëndoi, ajo çfarë ai nuk do e kishte menduar kurrë. Vrasja e dikujt që ndoshta në rrethana të tjera mund të kishte qenë shoku i tij më i mirë, Emiliano. Fillimisht, Emiliano mbeti i plagosur, por hemorragjia e brendshme që pësoi do i merrte atij jetën. Autori i vrasjes, Klodian Kolbuçaj, u arrestua pak pas ngjarjes, e teksa nën shoqërimin e prindërve dhe psikologut, ai ka dhënë dëshminë e tij tërësisht në gjendje të rënduar psikologjike. Në dëshmi thuhet se ngjarja ka nisur si një përplasje fizike mes tyre, ku Emiliano ka qelluar autorin në supë me thik. Në përleshje sipër, thika ka rënë në tokë dhe në një moment të dëshpëruar për vetëmbrojtje, Kolbuçaj deklaroi se e kishte marrë atë dhe e kishte goditur Gjonin. Ishte për vetëmbrojtje, nuk doja ta vrisja, ka thënë Kolbuçaj në dëshminë e tij. Por fatkeqësisht, goditja në zemër ishte fatale për Gjonin, i cili nuk mundi të mbjetonte dot. Policia ka sekuestruar thikën si provë materiale dhe po vijon hetimet për të zbardhur detajet të tjera nga kjo ngjarje. Pyetja që me shumë të drejtë mund të shtrojmë është se çfarë po ndodh me të rinë në Shqipëri. Përse po i drejtohen dhunës gjithnjë më shumë si një mënyrë për të ndërtuar identitetin e të fortit në shoqëri. Fatkeqësisht ajo çfarë ndodhi në Shkodër nuk është një ngjarje izoluar. E njëjta do të ndodhte në maj të vitit 2023, këtë herë në Gramsh. Viktima do të ishte përsëri një 15 vjeçar, Fation Bici, përsëri për motive që lidhen me konflikte mes rinve. Fationi u vra me thik pas një sherrri me katër bashkëmoshatar të tij. Ai nuk ishte direkt i përfshirë në një konflikt që kishte nisur 2 muaj më parë ku shoqëri i tij, por kjo ishte te zgjatur me përplasje verbale edhe në rrjetet sociale. Ditën kur Fationi u vra, ai u bë pjesë e konfliktit për t'i ardhur në ndihmë kushërit të tij Marko Bici, por si pasojë goditjeve me thik, ai humbi jetën. Në dosjen e prokurorisë citohen edhe mesazhe të shkëmbyra mes djemve në konflikt në rrjetet sociale, ku i dërgonin njëri tjetrit thika dhe përforcues grushti, e duke thënë se këto mjete do t'i përdornin ndaj njëri tjetrit, dhe për fat keq kështu ndodhi duke përfunduar në tragjedi. Këto nuk janë thjesht dy vrasje, është një pasqyrë realitetit të dhimbshëm ku të rinjt ende në fazën e formimit të karakterit të tyre përfshihen në akte dhune për të zgjidhur konfliktet mes njëri tjetrit. Dhe për të diskutuar për këtë çështje dhe dy të tjerat në vijim, un kam të ftuar në sken krimi sot Artan Rexhepin, ekspert i kriminalistikës. Faleminderit. Shumë faleminderit. Kënaqësi është e im. Dhe përparim Çaçën, avokat. Faleminderit. Faleminderit. Si gjithmonë kënaqësi. Zotë Rexhepi, çfarë ishte kjo ngjarje kaq rëndë në Shkodër? Të që ishte vërtet ngjarje e rëndë, në fakt. Shumë e rëndë, nëse i referohemi insertit që u dha, domethënë, ta fillojmë kështu nga detyra ime si ekspert. Autori pretendon për vetëmbrojtje. Po. Domethënë, është lehtësisht e verifikueshme nëse ka qenë vërtet vetëmbrojtje apo jo. Ju do të pyesni shumë normalisht si. Pikë së pari, ka domethënë gjurm të viktimës në thik. Gjurm gishtin ndoshta mund të jetë vështirë, sepse por të paktën për ADN dhe për gjurmë djesësh mund të kontrollohen. Por nëse ka gjurmë të viktimës dhe ka dhe gjurmë të autorit, kështu që ajo i shkon pisës pësaj të vetëmbrojtjes. Pisa tjetër është mekanizmi i realizimit të goditjes, sepse është e ka goditur vërtet viktima apo mund tjetë dhe vetë goditur më brava për të përmirësuar situatën. Hymë direkt në detaje teknike në fakt, por fillimisht duhet të themi që ngushëllojmë familjen e viktimës, do më thonë, është për humbin e kësaj e djalit të tyre dhe për hirë vërtetës në mentalitetin që për aqë sa e njohu në atë zonë, shpresoj dhe uroj që të mos pasohet me zinxhir asmërie, do më thonë, sepse... Se mund përfundoj dhe në gjakmarje. Dihet që Shkodra është zonë e mbarsur me këto lloj ngarkesash, kemi lagje zonat tëra të ngujuara që janë enklava ku policia hynë me rezerva për të mos thënë që pothuajse nuk hyn fare, domethënë hyn
hynë rallë. Pra dhe kur hynë, del me duar në xhepa. Pikërisht, po del me duar në xhepa, sepse masat atje janë shumë të larta të sigurisë, ka sistem kamerash, ka more shumë të larta, nuk e kanë për thjesht për shkak policisë, kanë për efekt asmarie, kështu që në këtë kuadër sigurojnë edhe një mbrojtje personale. Madje mund të them që rrezik mbajnë as servera në mënyrë që të sekuestrohen, por e mbajnë kështu direkt online, domethënë, për të mos krijuar mundësi, për të mos krijuar mundësi që të sekuestrohen. Kjo është një ngjarje në fakt për mendimin tim, nëse hapemi pastaj ke pjesa e parandalimit në një studio tjetër, apo një debat të kësaj natyre, domethënë. Avokati është tamam në fushën e tij, por do them edhe unë diçka, domethënë. Problemi qëndron që ne kemi dënim shumë të rëndë për thikat. E klasifikojmë mbajtje pa leje, që për mua është skandaloze. Në fakt, pavarësisht në rastin konkret, nuk është rasti për ta thënë që duhet lehtësuar dënimi. Ne thikën e kuvendojmë me armën e zjarrit, që për mua nuk janë të barabarta. Unë si ekspert nuk e klasifikoj njësoj, sepse jetën ta merr dhe një kaçavid. Nëse do isha unë kriminal, mbaja kaçavid me vete dhe s'kishte çfarë bënte policia dhe mund vrisja, të themi. Nëse tu kemi pasojën e rënë. Jo, jam shumë dakord, po e kisha ke parandalimi, se nuk kam dalë. Po. Atëre, si do të gjykoja unë për parandalimin? Unë do gjykoja që të ulet masa e dënimit dhe të intensifikohen kontrollet. Kur themi të ulet masa e dënimit, për në raport me mbajtjen e policia, mos ket fare nevojë për informacion për të bërë kontrolle në këto target mosha. Pra duke ul masën e dënimit, domethënë ti paralel ta shoqërosh me intensitet shumë të lartë, edhe le të themi nuk përjashtohet mundësia që edhe në shkolla domethënë të vendosh detektorë edhe ekipe kontrolli, pra që e kisha fjalën që ta përjashtosh fare si mundësi, sepse po ta lesh ke 7 vjeç që thash nuk i shkon shumë paralel rastit, po ta lesh ke 7 vjeç që thjesht për thikën nuk mendohet shumë një njerëz kur ta arrestoj tjetrin që t'i japi 7 vjet burg. Pra shumë e thjesht, nëse duket sikur ka pak kontradiksion, por në fakt ka sens. Ta thjeshtojmë, zëri xhibi. Nëse un dal me një fik, pas emisionit, më ndalon policia, më shikon një fik. Që mendojnë ata që plotëson parametrat, thjesht klasifikohet rëmbajtje pa leje, më tutje flet avokati, domethënë. Ti vuan njësoj si të paktën, ndoshta gjykata nuk shprehet në atë mas, por ti vuan njësoj të njëjtën pasojë që nëse mban një armë zjarri. Unë armën zjarrit nuk e barazoj me thikën, asnjëse. E kuptoj. Ktu e kisha thënë, jo të ketë lehtësira për rastin konkret. Rasti konkret le të ketë dënim maksimal, sido që për shkak të moshës thash, është fusha avokatit dhe kur pata parasysh që mund vazhdoi zinxhiri, këtë kisha parasysh. Domethënë, ai është i mitur, mund të marrë një dënim që mos kënaqet pala tjetër, shpresoj dhe uroj që të mos ndodhi kështu dhe mund të vazhdoi zinxhiri. E qartë. Avokat. Tani, me thënë të drejtën, kjo është një ngjarje e rëndë, besoj që është edhe shumë sensitive, përveçse është e ndjeshme. Sepse janë një viktim. Pra, do të kemi parasysh kemi të bëjmë një konflikt dy adoleshentëve, të cilët tragjikisht pra kemi vdekjen e një adoleshenti. Problemi ekziston këtu që për mendimin tim, pse kjo dhun, pra çfarë po ndodh? Për mendimin tim është pyetja shumë herë më makro, pra çfarë ndodh? Do duhet të hym kush është roli i shoqërisë, kush është roli i familjes, kush është roli i shkollës, nuk mund të jetë vetëm i policisë. Yeah. Sidomos për sa i përket kësaj situate adoleshenciale, për mendimin tim. Unë pikërisht tek nuk ka ndodhur vetëm kjo gjarë, unë kam pasur vetë një rast faktikisht që tashmë ka përfunduar, i cili ishte tentativë rastje, me thënë të drejtën, kështu që adoleshentëve, dy adoleshentë ishte. Me thënë të drejtë, madje njëri nga adoleshentët kishte marrë një shokun e vet që ishte mundës. Nga që do e dinte që do konfliktoheshin, të dy ishin nga i biçak në xhep, më kupton? Dhe e dinin kishte marrë dhe një mik tjetër. Po themi madje më pas u dëmtua për pothuajse për vdekje, shoku i atij, pra nuk ishte as vet, pra thjesht ai që erdhi për ta ndihmuar, ai më pas kishte pasojën më të rëndë. Në gjithë këtë punë, pra pse se çfarë po ndodh pra? Duam apo s'duam, adoleshentët tashmë pikrisht me këtë rrjet kaq të hapur, jo vetëm media sociale, por në përgjithësi, po themi të medieve audiovizive apo gjithçka tjetër, ose më mirë themi në këtë mega informacion që ekziston, sepse ti këtu në telefon ke gjithçka tashmë. Adoleshentët janë të ekspozuar ndaj dhunës. Gjëja e parë që më del është ekspozuar, pra ai sheh dhunë kudo, në çdo vend. Pra nuk është se ka targete ndalimi, nuk e di, lidhe me telefonin, me këtë atje. Janë shumë të rralla ato familje, se dëgjoj shumë herë që unë e heq telefonin, nuk e japëm të tash. Një 15 vjeçar mundohet me miqt, me shokët, të krijojë atë që quhet ego,
të krijojë atë që quhet kenari, të baby gang. Pra, i duhet një lloj identiteti të fortë në lagje. Pikrisht kjo ishte identiteti i formë gabuar. Pastaj për të arritur në konkluzione sepse kush ka qenë po themi motivi, pra nga anë objektive çfarë ka ndodhur po themi në këtë, është do duhet ta shikojmë rast pas rasti. Por ama disa ne mund t'i imaginojmë, po themi, sepse akoma është për të zbardhur kjo ngjarje. Njëra është ajo kenaria që thash në kuptimin e fillit, nuk e di për probleme sentimentale, po themi ngacmohet i femër, nuk e di ka të kenari pse ngacmove, pse më more, pse më ashtu e tjera e tjera. Kjo është një nga tezat. Duam apo s'duam, adoleshentët tashmë janë të ekspozuar shumë në përshkolla, ka një shpërndarje droge që është e frikshme. Mjafton të shikojmë konkluzionet të akoma nuk kanë përfunduar, por të paktën se si po shkon në operacioni Tempulli për të parë se sa shumë drogë shpërndahet e sa janë rritur shpërndarjet e drogës sidomos në po themi në afërsi të shkollave, jashtëzakonisht. Pra, janë të ekspozuar ndaj ngacmimeve në përgjithësi. Dhe ajo që është akoma e rëndësishme që unë mendoj që mund të jetë një pistë hetimi, ka një shkallë shumë të lartë, nuk e di dhe edhe eksperti mund të më konfirmojë, ka një shkallë shumë të lartë të bullizmi tek adoleshentët. Bullizëm të gjitha llojeve. Realisht. Dhe me thënë të drejtën, që nis me fyrje, me ofendime, me gjithka, në vlerësimin e individit, pra. Kjo që thjesht e ta thjeshtojmë për si term për nga problemet më të mëdha që kanë sot adoleshentët. Dhe prandaj do duhet ta fillojmë nga këtu. Tek pjesa e krimeve në adoleshencë, parandalimi është aja e gjithçkaje. Sepse përndryshe nuk mundesh dot. Ja pra, ta thash që një nga, po themi, faktorët kryesorë është familja. Pra do të nisi ke familja? Në mënyrë absolute. Do të nisi nga familja, nuk duhet të, sepse duket, sikur po rrisim fëmijë të dhundshëm. Fakt ashtu është, po si e ve dhundshëm i jashtë modës. Pra, nëse nuk je pak i fortë, që dukesh diçka, kupton? Nëse djalin tënd ta shikojnë të urt, duket se ky çfarë është ky kështu ç'është normale, madje bën ç'është e mundur që ti, ha mos zgjohu pak ti edhe ti pak cub, si sublagje. Si cub. Madje ka një diçka, i kam thënë unë të dy fëmijëve të mi, po marr personalisht, nuk i kam dhënë kurr mjetin pa marr patent. Nuk ka rënë si mbushtet 10 apo jo, po pa marr patent kurr. Kam punuar në punë të ndryshme, po themi drejtuese, kam pasur dhe fuqinë dhe forcën dhe pushtetin që normalisht asnjë polic nuk e kishte dhënë asgjë. Jo, nis nga unë. Nuk është kjo. Nuk është, pra këtu duhet fillojmë. Ndërkohë që mjafton të shikoni në rrugët e Shqipërisë, madje sidomos qytete, por edhe në lokalitete të vogla, ka fëmijë, ka adoleshent që hipe makinës, madje kanë bërë aksidente, madje kanë vrarë njerëz. Ktu është roli i familjes, nuk mund të thuash se ai që ja jep makinën se është e pakonceptueshme. Pastaj është shkolla. Prandaj është një kurse të shkolla, jam do të rishikuar politikat në mënyrë, po për mua po, sepse ka një diçka. Mjafton për të kuptuar mentalitetin ose konceptin që kanë adoleshentët sot, do duhet të ulesh një herë me ta, të dëgjosh linguajin e tyre, pra mënyrën se si ata komunikojnë me njëri tjetrin. Është i frikshëm komunikimi. Madje është i frikshëm edhe midis vajzave komunikimi. Dhe këtë e kam me përgjithësi plot. Mënyra e komunikimit duket që duhet të jenë se s'bën të duken të fortë. Do duket jo vetëm të fortë, pastaj krijohet ai mentaliteti, po themi avash avash krijohet dhe mentaliteti tjetër që do duhet pasuron sa më shpejt. Do duhet të jenë diçka sa më shpejt, pra që i çon drejt kryerës së krimit. Që i çon më pas në këto pasoja që kemi ardhur. E kupton 2 djem 3 2 15 vjeçar është pa konceptueshme. Është tragjike sepse ka dhe shkoll, 15 vjeç, ka dhe vrasësin 15. Dhe ata sepse mekanizmi i vrasjes më pas se ka një problem. Unë nuk e di, ndoshta nuk ka qenë dhe ky qëllimi. Por eksperti do na shpjegoj më mirë. Shikoj që të bësh atë vrasë nuk është e lehtë të vrasësh njëri. Nuk është e lehtë. Mund t'jap edhe thikë, edhe pistolet, mund t'jap gjithçka aty, nuk edhe ka që lehtë. Ta vrasësh tjetrin nuk është kaq e lehtë. Pra mekanizmi i vrasjes më pas kalon në disa faza. Në përgatitjen mendore që ka personi, në atë sa po themi si ai e ka përgatitur atë planin se si do e bëj. Vrasja në gjaftësi është shumë problem. Dhe kjo është diçka sepse disa herë këto ndodhin në një moment që gjoja sikur duhet të sqarohen. Pra takojmë se do sqarohemi. Filan orë takojmë aty, kupton? Por ndërkohë të dy palët mund të jenë përgatitur për konflikt. Dhe ky lloj mekanizmi më pas, nëse ti nuk e parandalon shoqëria, njerëzit e tjerë, familja ku po shkon, çfarë do ndodhë etj etj, ka këtë lloj pasojash fatale dhe ky është problemi më i madh që ne kemi.
Edhe thash që nuk është rast uni, se ju thatë nuk është rast izoluar. Jo, kemi rastin në Shqipëri. Madje shumica këtyre që ta konkretizojmë. Sot të pak të këta që duhen si Gegi, jam po thyrë se këta të fortë dhe lajës. Adoleshentët, po themi, që kryojnë këta grupët e vogla, me njërës tjetërin, 4, 5, 6, varet, kurim bashk, hajmë bashk, dalim bashk, shkojnë sport bashk, bëjnë, po themi, pinë drogë bashk, etjera, etjera. Të ka një diçka, nëse ti do i kontrolosh, në çdo moment këta kanë. Në mos pistolet, që është pak e vështirë, po edhe këto e kanë, po, janë rastet rralla, kanë ose armë të ftohtë në kuptimin e thikës, se pastaj tek thika kemi shpatat, bajonetat, të shtetë. Qoftë edhe kaçavit që tha. Patjetër kaçavit nuk e shoh. Prit. Kohët e fundit ne kemi në gjitha proceset gjyqësore kemi dorezën e boksit. Nuk këto përforcuar si thonë. Tashmë përforcuar, po tashmë kjo është klasifikuar armë ftohtë. Pra, me të dënohesh, nuk është e pasi domë, nëse ta gjen makinë, është nga 1 deri në 5 vjet. Një tjetër, një armë tjetër në thojza, elektroshok. Që të ti zonon, pra, përdori, pa tjetër ka elektroshok në makinë, janë gjithë gjindën pa funësisht. Këta janë normalisht për neutralizimin, jo vetëm të personit, për të kafshëve, përdori për shumë gjëra, kupton? Ndaj qenëve, ndaj atyre, por ama, këto i kanë adoleshentë, këto që po themë. Pra, përdorimi sa më shumë i këtyre, sidomos përvecues i grushtit, kjo është një problem. Ajo doreza metalike. Bëri një gjë, po e mbajnë atë në çdo moment, po thon po ta kemi aty se nuk dihet çfarë ndodh etj etj. Ky është një problem shumë i madh. Pra, nëse thjesht mendon se e ke çuar djalin në shkollë dhe ti nuk e monitoron më pas se çfarë ai bën. Ke menduar gabim? Ke menduar shumë gabim. Nuk funksionon kështu. Ai ndoshta në atë orarin e shkollës, normalisht që ti mendon që është shkolla, ai ndoshta nuk ka shkuar shkollë, ai ndoshta vetëm thjesht e viziton shkollën kështu si objekt. Por më pas nuk dihet se çfarë bën, ku shkon, në pushimin e madh, pas mësimit vjen vonë, etj etj. Ky është monitorimi normal, po flasim për një adoleshent, i cili ka disa detyrime në thojza brenda asaj që quhet nukli familjar. Pra nuk mund të jesh kaq i lirë siç e lëmë ne. Po kupton, se tek ne ka një diçka në shumë zona, edhe fëmijët e vegjël, 5 vjeç, 7 vjeç, ne lëm të lirë. Erdhën nga shkolla, i themi dilni tani, kupton? Është ky koncept i lirisë, madje edhe kur na vinë emigrantët dhe fëmijët e tyre, duke se kur janë liruar këtu. Në Shqipëri ti mund dalësh, dil, çfarë problemi ka? Edhe pse mund të jesh objekt i rrezikut për aksidente, për makinën, për shumë gjëra të tjera. Pra, ky është një problem për mendimin tim që ka shoqëria jonë, e cili do duhet. Pra po i prodhojmë minimalisht të duart, po i prodhojmë vetëm. Po i prodhojmë vetëm. Është jashtëzakonshme se tashmë unë besoj janë në thojë janë të vrara të dy familjet. Po sepse mendosh edhe pasojë të rënda, kupton? Edhe ta dish që ti ke një fëmijë, ta gjeni, edhe ta dinë që ta zgjidhin. Një prind apo që të di që ose mi themi që merr vesh tashmë që ka një fëmijë që duam apo s'duam killer, pra që shkon dhe ka vrarë një person tjetër, nuk është problemi i sa do kalojë në burg edhe sa do ashtu, se këta janë elemente që të cilët po mund të shikohen në vazhdimsi sepse një adoleshent normalisht ka gjysmë dënimit. Unë do të pyes për këtë, sepse mund ta sqarojnë, domethënë ndoshta duke sqaruar jap edhe një mesazh të fortë tek të rinj, domethënë se çfarë rrezikojnë nëse përfshihen në këto raste. Zotë Xhepi, ju po flisit pak më parë për vrasin me gjakthotësi. Atëherë pikërisht pra këtu nuk kemi një vrasje me gjakthotësi, fusha është avokate, por normalisht është një incident i momentit, domethënë. Pa dashur të marr rolin as gjyqësorit as prokurorit, është një incident i momentit që është që ka provuar. Ishte shumë fatkeqi dhe prodhoi praktikisht vrau dy njerëz. Pse them vrau dy njerëz, domethënë? Them vrau dy njerëz sepse një jetë iku. Lëndoi shumë familjarët vetët, krijoi impakt në shoqëri dhe kemi edhe një jetë tjetër, një person që do burgoset, që për hir të vërtetës për mua, pavarësisht se në Kavaj ekziston një institucion për të mitur, por ai nuk i plotëson fare nevojat sepse kam qenë për sa kohë, disa kohë me tek burgjet. Miratimi i projekteve të Bashkimit Evropian dhe ai është shumë i mirë kjo pjesa e në kuptimin e parametrave që ka, por në sasi mbajtë njerëzish kanë numër shumë të vogël dhe imagjinoni tani një fëmijë të mitur ta zem shkoj ta bëjë në një burg sigurisht të lartë në Beqin. E kuptoni? Ai o do dali i bullizuar ose do dali një super autoritet për të mos thënë. Deri tani më thon drejtën edhe një kapacitet që ka e ka mbuluar se një super kriminal. Kështu që në këtë kuadër por gjëja që më bën më shumë përshtypje është kjo, domethënë, nuk dua të justifikoj fare mbajtjen e thikave, është kapërcimi tek jeta, domethënë.
Ndoshta un takoj disa brezave përpara, por nuk ndryshe është një konfrontim me duar. Po pse s'pranohet ai konfrontimi me duar, shtrohet pyetjen. Se do duhet përdoret një fik interes metalik me duar, që duhet të themi në gjuhën popullore një rrahje me duar që Për t'i dhënë një mësim, nuk di për në, në pozitat më normale, në shumicën e rasteve, 90% nuk po dhënë. Pikërisht, mbas edhe sqarohesh mbrapa, atë aty shkon se jeta nuk thehet më mbrapsh. Ata po ishin rënë me duar, mund të ishin shkuar familjet, ishin pajtuar dhe do ishin gjallë pa probleme të dyshme. Ekstrem. Tani ka përcjellet shumë lehtë tek marrja e jetës, po e di pse ka përcjellet tek marrja e jetës, pikërisht atë që tha avokati tek modelet që ne transmetojmë shoqëri. Ne transmetojmë, dëgjoj, në një lagje Po e kthejmë paka shumë vëndin mund duket e të mërshme kjo në një geto të madhe domoshta. Që njerëzit duhet luftojnë për mbijetesë dhe për këtu ka përgjegjësi gjithë shoqëria domoshta. Por kryesisht edhe si menaxher i jetës së qytetarëve. Sepse nëse e banori një lagje, të rre njëri, të rre tjetri mbarove. Në atë lagje mund të bëjë të flas në kuptimin e njerëzve. Në atë lagje mund të bëjë çdo kush çfarë dojë me të. Në kuptimin e të paktën e ngarkesës psiqike që t'jave, në më t'i kurse pjesa tjetër është vërtet është marrë thika. Po thika është marrë sepse ai kushdo që e ka patur nuk dihen siguri. Thika fillimisht është marrë për vetëmbrojtje, nuk besoj se është marrë për sulm. Pra nuk ka pas diçka të paramenduar. Nuk besoj në shumicën e rasteve thika dhe mirë, po duke mos qenë, duke qenë fëmijë, duke qenë pa eksperiencë, me thikë mund godash dhe në pjesë të parezikshme fare, do më thonë, le të themi efektin e trëmbjes, se po duke që kualifikojmë njerëzit efektin e trëmbjes e bën, do më thonë. Pikërisht tregojnë që kanë mungesë kualifikimi në çdo fushë, nuk janë kriminale, do më thonë. Goditën e parë direkt në organe jetësore i marrin jetën tjetër. Kushtet e friksimit? Po, patjetër, ndoshta unë nuk i di parametrat fizik si janë, ai ka vajtur autori ka vajtur vetëm me shok, ky ka qenë me shok. Nuk i dim rrethanat. Jemi pak shumë në një terren hipotetik në fakt, thjesht po i supozojmë gjëra se mbase po të kishim materiale përpara do ishim dhe më konkret, por letat po e trajtojmë kështu në parimin e përgjithshëm. Është kaluar kufiri i marrjes jetës. Kjo është shumë e rëndë. Në çka kushtesh i kryejnë të rinjtë? Në çka kushtesh psikologjike i kryejnë të rinjtë këto vrasje? Sepse duke qenë rastin konkret nuk e di, po ne flasim në tërësi. Se u them me bindje dhe me përgjegjësi që droga të paktën në Tiranë shitet silikon. Po. Edhe duke respektuar punën e gjithë organeve ligjzbatuese, domethënë nuk më pëlqen fare lufta ose më saktë trumbetimi i madh që i bëhet luftës ndaj kanabis. Jo se jam kundër luftës ndaj kanabis. Madje nga një artikull që pa sot në gazetë, ishin bërë gati për dhënë licencën dhe më krijuan shijen se ne na punon truri mbrapsh në kuptimin e mirë të fjalës. Ishin bërë gati për dhënë licencën e kultivimit dhe më krijoi shijen sikur po goditen. Është bërë me ligj tash. Po do goditen, po goditen prodhuesit kontraband që në mënyrë që ta kenë asfalt këta që do ta prodhojnë me ligj. Nuk jam kundër luftës kanabisit, por të përqendrosh luftën e kanabis dhe të mos flitet asnjë fjalë për drogat e forta. Unë pata njëri unë tim të avrë dhe në moment nëse më patë komunikim, në më thënë është në spital dhe ushtrua ditë e fund javës, po e ditë qarë quna është qarë goza shuje, vinin në spital dhe të garantoj që shumicën do se ishtë. Ore, uje ti shikoj një këshu dhe edhe jo vetëm uje në paracitje, po tregull të vla njërës në kuptimin dhe familjet se droga të regull të thati kush për droga është smundin, këtërin. Puna është që duhet arrua është pa e marë. I që futit ato konotacionet negative që ka shoqëria në mënyrën se si i shikon, pavarësisht, dhe të paktën terrenin poshtë ne kemi, në qoftë se nuk frenojmë dot trafiqet e mëdha, ata zëm që mund të jenë për kalimin ndaj këtij, të paktën terrenin poshtë mund t'ja bëjmë të vështirë. Pati tentativës dua ta komplimentoj fare, domethënë të ministrit, ai kishte ndoshta edhe pak shoh, por për të vërtetës e trembi tregun. Të paktën flas për në Tiranë, një lloj trembi ja dha tregut ai ish ministri. Operacionin tempulli. I brendshme. Ai filloi për pak e zmalloi veten ndoshta për efekt elektoral, por nuk është se nuk dha efekte. Të paktën në nuancën time sepse dy gjëra ka, o do godasësh linjat e larta që praktikisht janë të vështira, domethënë do trafikit të mëdha. Ose do t'i biesh poshtë, në moment që i bie linjave të poshtë, ke siguruar qetësinë e qytetarëve tek e fundit, kjo na duhet domethënë. Na shkojnë fëmijët sigurt në shkollë, na kthehen dhe këtë kisha parasysh kur thash për lehtësinë, jo sepse tingëlloj keq për rastin. Duke e pas të lehtësuar, i jep akses policisë, pastaj që të edhe në shkollë un jam për kontroll policie. Kjo se po dalim nga tema në temë. Jo, është okay, është brenda temës logjike sepse bëhet policinë komunitet, un jam kundër për veten time. Mund të qojë në old school kështu, por këto në fakt janë
janë dy linje në Amerikë. Një është linja e ai do ishte mirë për ka dështuar në Shqipëri. E policisë së shtetit nuk është policia për komunitet ka dështuar. Është linja e policisë së shtetit që e kanë të djathtë në Amerikë dhe është linja e policimit në komunitet. Tash në të dy rastet, domethënë, ngjarjet janë jo në këtë rast, por flas atë në cilin ngjarja është pranë shkollës. Unë për veten time, domethënë, jam që edhe detektor të ketë në shkolla që janë ftohta të mos hyjnë domethënë. Që këtu fillon disiplinimi. Unë pëlqen shumë ajo që javën japonezë që deri në klasë 4 nuk i vënë nota, domethënë, për të mos i krijuar probleme nxënëse. Merren thjesht me edukimin moral. Ne kemi qenë të gjithë në shkollë, e kishim problem kur merrnim 8-9-ën e kuptonte aty, nuk ka nevojë. E merrem me këtë pjesë morale dhe është mosha më e vogël, është janë tamam të brishtë dhe marrin element kryesor. Kështu që dhe është e vërtetë se ndoshta ndonjëherë kur e mendon ai çfarë duhet bërë me një të ri, është afsosh një herë për jetën, pastaj t'japësh vlerësimin që kush je ti dhe sa vlen ti në shoqëri. I fut në një garë kur ata s'janë gati, domosdoshmë. Nuk janë gati. Unë po ta kthej tek futbolli. Ne jemi pasmarrë shumë me përgatitjen fizike. Fizike ndërkohë që bota deri 13-14 vjeç merret me përgatitjen teknike, pastaj e kalon në ngarkesë fizike, domosdoshmë. Ne zakonisht i bëjmë gjërat më shumë ose ne shqiptarët kemi edhe problem, domosdoshmë. Ne mundojmë ta zgjidhim një gjë të tërë kështu të komplikuar. Ajo e komplikuar sopsohet në të thjeshta. Amerikanët të kanë zgjidhin të thjeshta, domethënë, ne ndajmë në të thjeshta, duke zgjidhur të thjeshtën e ke zgjidhur të përgjithshme, domethënë, e thjeshta ashtu lagja e shkolla. Çka ke problem në përshkolla? Ndurip. Tash shumë vite përpara po një motor nuk kalonte dot në shpejtësinë në bord të shkollës. Po ju betohen për këtë. Dhe patrolla e policisë raportonte gjimnazi Ismail Qimali u mbyll pa probleme. Unë të lloj rendi duhet, domethënë mund të jetë pak e sikletën për rrugaçët, por le të jetë tek e fundit në rinë kalamajt në rinë. Raportohesh, u mbyll pushimi i madh pa problem. Me qartë, dhe është e vërtet ndoshta do ta themi për audiencën sepse edhe ekspertët avokati e prekën çështjen e problemit që ka rinia me rrjetet sociale apo edhe me përdorimin ndoshta ndonjëherë të tepruar të drogës, për realitetin ku ne jetojmë dhe siç u tha një pjesë e këtyre vrasjeve apo konflikteve apo plagoseve të cilat janë të shpeshta mes të rinjve, kryen edhe në efektin e drograve që kryesisht është përdorimi i ashashit në përshkolla, pavarësisht sepse ka pasur disa herë tentativa që kjo të eliminohet apo të ulet disi përdorimi, por rezultojnë që ende është problem në shkolla, kështu që ne pavarësisht se trajtojmë raste si emision sken krimi, por një mesazh të fortë duhet të japim për gjitha familjet shqiptare që sigurisht do duhet të tregojnë kujdes me fëmijët e tyre të cilët kalojnë edhe moshën adoleshencë, si sigurisht është dhe mosha më e vështirë. Ndërkohë avokat po flisnim pak më parë për çështjen e se çfarë rrezikon një njeri 15 vjeçar kur përfundon apo shkon me vedi e pa vedi në stimulimin e drograve drejt një ngjarje të tillë. Çfarë rrezikon? Tani, kjo që do jetë në mënyrë absolute, do jetë me burgim, kjo është e pa diskutushme, besoj të faktës për arsye të rëndësisë që ka. Nëse do jetë vrasje thjesht, ajo që ne e kanalizojmë vrasje thjesht, në kuptimin jo vrasje në rrethana të cilësuara, sepse nuk besoj që jemi në këto, është një ngrindje qastit, me të drejtën. Po kështu e mendoj të paktën pa pasur informacionin e plotë, sepse do duhet shikohet dosja. Grimca kemi. Po ai sa kemi. Nëse mund të shikohet pra një dënim rreth 12 vjet, pastaj me një të dytën fatikisht ka një po themi minoren, normalisht mund të 9-18? Nëse apo ka dhe diferencë me 16 me moshën 16 vjeçare jo, apo 9-18? Ajo është 9-18. Ka lidhje. Pra përfiton një të dytën e në gjysmën e dënimit. Kështu që për mendimin tim këtu besoj që këtu do jemi, pra në total. Mendoj dhe besoj që mund të jetë jo më shumë se 6 vite burg, 6 apo 7 vite. Pra po marr diçka maksimale sepse do hyn në rrethana lehtësuese më pas në mes. I padënuar, i mitur, gjykimi i shkurtuar, gjykimi i shkurtuar, gjithmonë po flas për gjykimin e shkurtuar, po e marr të ndjesë. Pra po eci gjithmonë pra një 18 vjet që ka pranuar krimin, që ka pranuar krimin para gjyqësisë të mira, dalje me kusht. Pra besoj ndoshta me kusht do jetë pak e vështirë, po megjithatë ndoshta në amnisti gjatë kohës ai siç ishte klienti im fatikisht përfitoi 2 vjet nga amnistia, kështu që jemi në këtë situatë, pra nuk është se do bëj. Problemi ekziston që realisht do duhet që po themi të ketë atë mënyrën e asaj që ne e quajmë të riabilitimit, pra të reflektimit të thellë që ky person duhet të bëjë. Dhe kur e bëjmë këtë, sidomos në këto institute të specializuara të riedukimit, siç është ai i Kavajës,
realisht aty do të ketë një program të vërtet rehabilitimi. Nuk është thjesht për ta çuar në burg. Ne marrëm rrjetin inxhinierik aty për vetëm për asido. Po. Nuk është vetëm për ta çuar në burg. Problemi është se do të ketë një program të mirëfillt. Pra që mos të fusim një vrasë dhe të nxjerrim një vrasë. Absolutisht. Sepse kjo është ajo që një person i cili është i gatshëm që të shoqëri atë po themi gabim që ka bërë ose më themi atë shkelje të jashtëzakonisht të madhe ti bëhet mësim dhe ky mos jetë përsëri të bie përsëri prej dhunës. Bëhet kjo aktualisht. Kemi domethënë me thënë të drejtën kaj unë mendoj që mungon eksperjenca. Mungon eksperjenca. Për mendimin tim mund ta kem sepse ka një diçka. Disa herë ne investojmë më shumë në gjëra po themi gjëra të sigurisë. Pra, nuk është një problem i madh siguria. Pra, në burgun e Kavajës, të Minorente, po themi në EVP-n, ka një gjë që deri para pak kohësh kishte më shumë policë se sa të Burgos. Shumë më tepër policë. Ai qartë. Tani këtu na duan njerëz të cilët shkojnë të bëjnë programe formimi, të lidhen me fenë, më shumë duan psikologë të sa të Burgosur. Të krijojmë ato kodet po themi të kodeve morale në mënyrë që për ta përgatitur këtë njerëz që të rikthehet jetës. Kam qenë fazën e avjes i madhje, 2-3-6 Burgosur. Po ditë. Po duan policët, kam numër fikse, kam pasur informacion dhe kam informacion të saktë. Pra, madje edhe pa të Burgosur kanë qenë mbi 60 policë. S'kishte fare asnjë minoret aty. Janë kushte që i ka objekte, pra, objekti i ka, po për mendimin tim programet e rehabilitimit janë të rëndësishme. Si ky trajtohet ky i mitur? Është një problem shumë i madh. Si trajtohet në mënyrë që ky mos jetë përsëri, po themi pjesë e botës krimit. Ky person mos jetë frikshëm pra, ky do duhet ta shikojë këtë lloj pjese, në kuptim se nuk është thjesht vetëm, shiko, ligji nuk ka vetëm anën ndëshkuese. Jo vetëm për minoren, po e kam në përgjithësi, pra nuk është vetëm ndëshko për të nxjerrë mësime, po themi për të parandaluar, jo. Ligji ka shumë më tepër për elemente të tjera, pra nuk shikohet vetëm si masë ndëshkuese, se ne kemi bërë kështu. Problemi ekziston që nuk merret një mitur, nuk mund ta bësh si një, po themi një rritur, ta çosh në një burg dhe thosh tashmë të kemi izoluar se ti ke bërë këtë etj etj. Jo. Do duhet që me të punohet. Kemi ne sot po themi këta programe trajnimi, po themi rehabilitimi me personat e specializuar, se ky është problemi, se duhet burime njerëzore të aftë për bërë këtë. Pra, kemi probleme infrastrukturore dhe logjistike. Ne kemi futur aty një që mund të ketë mbaruar gjoja, nuk e di, nga këto punojse sociale, mm-hmm. Qërma të brande, sot e mirë, e ke nevojë për nga gjës, kam bjo, maron. Duhi televizor, duhi për gjumë, ideja shetim avokat. Pashtu se gjumë dhe i zverim dofta për bërë një gjë, mund të luajnë top gjëra tjera, nuk është kjo. Me ta, duhet punojnë të realisht. E di shmo shqetson për avokat? Do të shikohet djesi e tyre. Si a i ka qenë, madje edhe duke i folur. Sepse kjo futur, që ndoshta se ka i diçka, ndoshta edhe për para i kurentve, pra për para hetuesve, a i nuk arrin dot, po themi të hapë plotësisht, mund të më përfundoj procesi, a i mund të dënohet, dhe përsëri a i ka brenga. Përsëri, ky i mitur nuk është hapë plotësisht, nuk e kemi marrë vesh deri në fund se çfarë ka ndodhur realisht. Nëse ke, po themi, persona të aftë për ta zbërthyer në thojza këtë të mitur, se kush e çoi deri këtu? Bën kazus ato raste. Ato janë raste që realisht ky person mund ta shikojë që realisht ka gabuar rëndët. Ka gabuar dhe në mënyrë që mos i rikthehet më kësaj jete ose më kthemi të këtyre baby gangve siç e quhet on, që ka shumë fatkeqësisht ka goxha, sidomos në qytetet mëdha të metropolave. Po themi janë disa, jo vetëm në Tiranë pafundësisht, por ndoshta prezenca e tepërt të policisë mund të eliminojë disa momente. Kam një bindje që edhe në qytet më të vogël, ajo që është akoma më keqe që këta lindin edhe tek ato që ne mund të quajmë familje të shëndosha. Çfarë do thotë? Familje të shëndosha, dy intelektualë në shtëpi, të cilët mendojnë që etj. Ai shumë shpejt mund bëhet prej. Sepse ai jeton brenda mureve të shtëpisë, jeton me një, po themi, bot kuptim ndryshe. Me disa kode të caktuara. Shko atje, bëj këtu dhe ky mezi pret ty, po themi, sapo del nga shtëpia, mezi pret që ty në këtë lloj bote tjetër të lirë që mund të bëj gjithçka etj. Kupton? Kthehet në shtëpi përsëri prapë rri brenda asaj strukture ashtu siç e duan prindrit, po më pas për jashtë ai nuk është i njëjti. Dhe ky është problem, pra nuk është, do të them që askush nuk është imun, as i familje nuk është imun. Absolutisht. Në lidhje me këtë. Problemi është i asaj shoqërie që krijohet realisht dhe i modeleve që ne duam bëjmë. Dhe ka një diçka që ta përfundoj këtë pjesë.
Po të shikojmë, marim për model, po themi, këta janë këta filmat amerikan, ke pasush me, këta, po themi, me të rritë me ngjyrë, që nuk kanë lidhe fare me ne, me të ndrejtën. Po të shikosh, i keme me varse, me këto gjëra, edhe muzikën, po themi, rrugës. Kjo stili rrugës, të, prani, po, e kam qutër, janë këta baby gang. Prandaj është nëse që nuk ka lidhe paktën në kuptimin e Mirfield me ne. Ne kemi dalë nga kjo pjesa, po themi, 30-veçare, dhe problemin është ky që ne si prindër, duke qenë se kemi jetuar në atë situatën e realitetin tjetër komunist, ne se konceptojmë fare më pas. Kur themi ne, llogarit prindërit tanë, pra është një problem shumë i madh. Ndërkohë vjen me shpejtësi modeli. Gjithmonë modeli vjen me anë filmit, me anë të TikTokut, me anë të gjithçka vjen me shpejtësi. Jemi hapur në mënyrë të frikshme ndaj botës. Ishte gati shoqëria jonë. Ka një problem që nuk ka asnjë lloj, po themi, nuk ka asnjë mënyrë pengimi ose më mirë themi filtri që çfarë duhet që mund të lejohet dhe çfarë jo. Ne këtu lejohet gjithçka. Tash ne po flasim, domethënë mendimet që janë dhënë deri tani këtu janë të vlefshme, kështu që shpresoj shumë na dëgjojnë dhe të reflektojnë mbi disa gjëra. Kushdo që ka interes ta dëgjojë dhe mund të reflektojë nga kjo. Po fliste pak më para avokati, zëri Xhepi. Nëse ky ri sot që vrau është 15 dhe mund të dalë nga një qendër abilitimi pas 6 vitesh ose pas 7, po themi, që është 21 apo 22 vjeç. Nëse ky nuk është riabilituar, në raste të ngjashme që ti mund të kesh dëgjuar. A janë këta vrasësit e ardhshëm dhe a mund të kthehen këta në ushtar të bandave kriminale? Përgjithsisht, domethënë ky është minorem, po flas le të themi për mosha pak më të mëdha, përgjithsisht le të themi thojsa marrin nivel të lartë kualifikimi, domethënë në kuptimin kriminal të fjalës, domethënë kur bëjnë vepra të rënda dhe janë me patent. Janë pranë grupeve kriminale, domethënë le të themi një i rritur, nuk flas për rast konkret. I rritur jo i rritur, domethënë, po që nuk del nga minorena, domethënë. Mund të bëjë një dënim, le të themi në po marr shembull në burgun e Beqinit, ku ke kombëtaren e krimit me gjithë rezervat. E kupton, kështu që imagjinoni tani. Imaginoj tani se çfarë lloj do të dalë këy. Megjithatë, unë i qëndroj me qenë pyetur për rastet, është dhe pak gjenetike, domethënë përveç historisë familjare, domethënë çështja e të... Në Shqipëri për shkakun nuk them që jemi kriminal fare, domethënë se jemi popull shumë i mirë, por që këtë revoltën e momentit dhe mos kontrollin e zemrimit e kemi, domethënë për hirë vërtetës. Pra ne nëse na thyrë një pasqyr mund të vrasim, nëse na vjedh pronën 2 milion euro me logjik thot ne nuk tu kisha parasysh një krim të rëndë, ne nuk do bëjmë asgjë atë. Ndërtohemi gjyqin i ndjekim kalvarën, ndërkohë kundër tash jashtë. Për makinën nuk do bëjnë asgjë, po e morë 2 milion euro, garantoj që do paguaj 1% të asaj pronë dhe të ka hequr nga dynja, domethënë ose 20 milion euro. Nuk të kalon, domethënë kjo është kontra sensi. Unë do të tregoj një rast pa emra, kuptohet, vendet mund t'i thonë, domethënë, se si kam parë një kriminet lidhë. Po ja them sigurisht, domethënë. Domethënë një kriminet lidhë. Ose më saktë me intuitën e një krimineli profesionist. Diku ke shërbimi informativ kombëtar, na njoftojnë shumë vite përpara, domethënë viti mbrapsht që kanë qenë ardhur në qarkullim. Na njoftojnë për një vrasje nga plumqor. Tash ne shkak profesionit dhe avokati kemi eksperiencë. Plumqor shkojmë atje, shpia ishte në mes pallateve, aty vetëm plumbi qor që këtu filloi pikpyetja, e kupton? Në moment që e pash plumbi qor aty ishte i përjashtuar domun. Nuk kishte nga ose kishte nga vinda ose ishte qitë drejt për drejt. Iku e para domun, filloi pista para dyshimit. Hym aty ishin domun një viktima ishte tek djali i tezës, ti domun që dëmtuar. Domun ne kishte lënë mamaja te kushuriri dhe kishte përfunduar në viktimë. Autorit kushuri i parë ishte, pa dashje ishte krimi, po më them qarë inteligencë e kise. Së bëhet fjallë për krimi në dashje. Shkojmë atje, shikoj që ishte larvë në gjarë. Dashje të desi njimi, të vritet njimi, shpje të kesh... Guzim dhe qëtësim për të pastruar. Për të pastruar vë në gjarën, filloj për këpyrë e dytëm. Njëzve ju duke të shu si kur jene i sërë rakom, se po me eksperiencë fitohen gjera. Unë arita që po them me sinqeritet, kur e kishte lexuar në libra thoshin i, pa afusin kota, arrita që thjesht nga mënyra se si bëhesh një ekzekutim mund të shkojnë drejt tek autor të mundshëm, domethënë thjesht nga mënyra e realizimit, nga niveli profesionalizëm. Nëse shkojmë aty, shikoj që i lan vënë ngjarën, nuk reagova fare. Po e pyeste inspektori një nga prindit, inspektori krimi, ishte ngjarja e komisariatit nr. 1. Ja bëra me shenjë, thash ikim. Po thonë çfarë? Ikim, thash.
sepse pas që unën e vogël që po mëson dhe një person. Djali ishte 11 vjeç autor. Me cak pus me maj, shu, gango i vogël, dhe qinëse, kështu e kupton. Fak e lyra, shu, ikim në spital. Po si shte kolaj, dhe më thonë, ishe vërtet vizit, ta merin kufon. Ta merin kufon nga duar, dhe më thonë, edhe menaxhimin situatës, edhe, edhe t'ju ndërysh me dhunë, me dhunë, kur kam viktim, nuk ka kuptim, dhe më duhet disht si cilës. Shkojmë atje, të shi, avokati e di, po të them për të publiku, në form të thjesht, ekspert e kriminalizm, nga miku ligjor, ndahet, ekspert i fillon ke bluza e jashtë, këtë të ndime që ka mekanike, dhe më thonë, te veshja dhe, te veshë, thash tu mbaron kufiri domethënë, kurse ke trupi e brenda e ka ekspertin mjeku ligjor. Gjithsesi presion i madh i familjes ku ky kishte vajtur. Po na i bani djalin kotë të gjitha. Enoata që ishte problematike dhe kërkova të vinte mjeku ligjor i laboratorit qendror. Edhe i vetëm i gatshëm, po dhe i laboratorit qendror për ta bënë me 3-4 mjek. Ngjitëm lart ke atje ku ishte viktima i vdekur i shkretit dhe shikoj që në dorë kishte bluzë. Momentin që e kishte bluzë, ishte fjala për qilje shumë të ardhë. Pra, plumbi qorri ishte i përjashtuar, flitësh për vrasje. Moment që pas bluzën, i thashtë lutëm asaj sanitarës, mos ngjit, mbulohet dhe mos ndje farë. Spresim ulemi poshtë, presioni i prindërit autorit që për irtë vërtetës, do më thonë ishte njërët shumë të ardhë. Mm-hmm. Po dinin që djali ishte autore, donin ta merrin. Në moment që do ta merrin, ikte qitja e afërt dhe gjitha pasaj ajt ta zbulosh se ishte vrasja ose jo. Thasha, ka në njëri këtu që mund bisedojmë që është qik, del një djali gjëgjajt ati, po tha, thasha, hajde së pëstohme pak. E disi është problemi dhe është, ne 5 minuta, 10 minuta e këshim bëllë qyrin e kofomës dhe gjithë kjo përbëhet për të mirën e zbulimit të autorit ati. Ishte djali sot e kapin ajer. Më safrohet njëri ke grupe të morta, rrinë i largë. Erdi mjeku ligjor, u bë, ishte vrasje e pasër, do më thonë, po s'kisha unë drejta thosha, thjeshtë e konstatova dhe e kërkova, jo se s'kam baruar akoma, këtu është... Jo, jepi. Tani, bëhen këtë përplasje që bëhen policia në për ambientet e ndalimit, vendos teknikë operative, djali më sonte të tjerët si të gënjenin. Ai sot tu të jetë bërë ai super vras, nuk kujtohet termi se ka rrezik, ka rrezik të lidhur. Djali i vogël më sonte prindit e tjerë se si të mashtrohen. E dëgjova me mbuluar atë ngjarje. Absolutisht. I lindur po them, me fantazi kështu domosdoshmë. Po që e kishte qetësin kur shikoje në mënyrë frikshme? Absolutisht. Absolutisht qetësi absolute po them, arrinte të mësonte të rritur. Po mu unë atë shenj pash. Bërja një shenjë, domthonë këtu po pyetësh babai, këtu po pyetësh mamaja. Bërja një shenjë që thash inspektorit lere. Domthonë normalisht apo gjë e di e drejtonin hetimin, po çështë profesionalizmi dhe çështë respekti. Lutemi thash ndërpriti, o tan çoftu, ndërprit veprimet, lutemi ikim thash. Nuk e thash ato dot. Ndërprit të ikim në spital thash, ta fillojmë nga spitali. Po pse më thonë? Ta fillojmë, doli si çite, një tamam larg, një të zbuluar me bloskë dora qiti afër. Jo, më fal, kishte më këtu. Tamam mbrojti. Ai nuk ka pato qëllim ta vrasë. Thjesht mund të kenë luajtur me armë dhe kanë pas armë në pudor. Unë nuk e them që ai nisi të bënte një vrasje, por tentativa për ta fshehur pasaj ishte e frikshme për treguar, po. Ishte e frikshme. Ne e kuptoj. Të falenderoj shumë që e ndave këtë rast.